Rizarti e kritikoi, Hati i nxjerr mesazhe që tregojnë të kundërtën. Rizart Veleshnia e ka pyetur Ferun lidhur me mendimin që artisti ka për vajzën me shami virtuale të TikTokut Hati. Nga pyetja e drejtuar është nëse e kuptueshme ironia e fshehur mes fjalëve të tij, por Hati nuk e lë me kaq. Ai ka nxjerrur bllof Rizartin tekse ka publikuar disa mesazhe që banorët i niste përpara pak kohësh, teksa rrëfejës mund t'i duronte komentet negative që shkrueshin për të.